Përshëndetje miqtë si në familje. Si vetëm në fakt si në familje emisioni jon përfshin shumë familje shqiptare. Duke qenë se ne flasim për produkte të ndryshme, sot po flasim për tartufin dhe emisionin ton i është bashkuar familja e Tartuf Shop tek Alaja e Tiranës. Në fakt na mirëpritën që u biseduam me ta, kështu që për të kuptuar më shumë për lokalin e tyre me gatime shumë të shijshme, por edhe produktin e tartufit, më ndiqni. E si mundur shini, tani jam zhvendosur brenda ambientit në fakt të Tartuf Shop dhe për të më treguar më shumë për ta, me ne është Enea, cilin e përshëndes. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjitha në fakt, kënaqësi të ndihem i mirëpritur në... Shtëpinë e Tartufit. Në shtëpinë e Tartufit. Jeni në vendin e dur. Jam në fakt në vendin e dur, në qendrën e Tiranës dhe është një lokacion perfekt. Në fakt, a mund të nis pak me ty, me idenë, si të erdhi kjo ideja e Tartufit? Po, në fakt ideja ka qenë shumë e hershme se prej babait tim, që është dhe në piktur, që kemi në sfond, që ka qenë pasur pasion gjithmonë gjuetin, peshkimin dhe nisur nga kjo, ka pasur gjithmonë idenë duke njohur terrenet, ka pasur zgjuar shumë vite më parë gati që 90 për një bim që ishte shumë specifike dhe rrallë, edhe shtrenjtë, siç është Tartufi. Duke shkuar emigrantët jashtë, si dezinformacion është i kokur, ja kështu se zesë kushton shumë këto legjenda. Edhe babi filloi duke pasur eksperiencë kur njohur terrenin, duke u marrë me servitin e qenëve për gjuetis. U shmar shumë vite derisa arriti që serviti qenin dhe më pas gjeti ato kokrat e para, që ishte një gzim shumë i madh fillim. Po nuk ishte tërheq, ideja ishte që ai gjente u mundonte shumë, po nuk u kthente në as në të ardhurat dhe ishte thjesht një pasion që u gjet, po kaq. Ne qëndronte vetëm aty, po themi si medaljon në shtëpi. Po, se Shqipëri shumë vite më parë as gati nuk njeh fare si emra, u ta njihnim shefa kuzhine, që kishin punuar jashtë, pas e kishin prekur shumica, që dalin sot Shqipëri. Në fakt thjesht kishin gjuhë si emra, pas nuk e njihnin se kishin prekur, se kishin punuar. Pastaj pata këtë ide që thashë sa testojmë një herë. Ideja parë ka qenë për të ardhurat ekonomike, me të drejtën na këto legjenda futesh në internet sot e kësaj dite. Se është pjesa që tani në internet shkruajnë dhe shumë gjëra të pasakta për pjesën e Tartufit, që flitet që janë çmime sadosve që mund të për çesh janë komplet abuzime, nuk është e vërtetë. Pra nuk është e vërtetë. Nuk është fare vërtet. Tartufi është një bim që kushton, po të hyn tamam me llogari me kosto, me mund dhe me sa shitë që kalon disa duar deri që shkon te restorante siç kemi të rast neve, edhe pse gjem vet. Ka shumë kosto dhe është një produkt si gjithë tjerat që ka një çmim, por nuk është se ato legjenda që miliona euro këto janë gjitha legjenda, nuk ekzistojnë. Janë prallla. Dhe pata ide pasaj thashtë të akthejmë në të ardhur. E fillim ishtë kemi punuar me janë shtetit, se normalisht në Shqipëri nuk një. Dhe rruga me thjesht lidhesh me italianë, me pjesën jashtë që e të qoshim. Me shtë disa të ardhur, okej, se dhe ne si ishim shumë në brëndësi dhe një uri. Pasaj, duke studuar më shumë, se funksionova dhe vetë në këtë pjesën tregtisë, thashtë është kjo ideja që pasuri që kemi në shtetit, për shembull nafta dhe të gjitha, kemi gjithmonë që na shfrytëzojnë në marrën e tjera të jashtë të gjitha, tash kur vjen gjë vetë në dorë, thotë priti jam kam gjë i pasurisë të shtetit tonë që ka krijuar toka Zotit e vendin tonë. Ne e gjejmë, okay. Po, pse mos ta shfrytëzojmë vetë për tregun e brendshëm? I gjithë mirë të vendit tonë ta shfrytëzojmë këtu me pak kosto, sepse realisht është e jona, është e vendit tonë. Bukur. Dhe thash të tentoj një herë këtu në tregun e brendshëm, si ide dhe si patriot që jam, kam jetuar jashtë, u ktheva pikërisht sepse jam patriot i Shqipërisë. Dhe fillova duke tentuar me restorante të mirë që ka qenë para shumë vitesh në Tiranë. Duke takuar shefa kuzhine, po jo, po nuk ecëm ku njëm shqiptar dhe kemi falur shumë me të drejtën. Kemi për sepse ta fuzosh tek normalisht do njëfet fillim dhe nuk ka një për ne pse ta blej kur pa e njohur dhe ka rrezikun që nuk shitet, kupton? Dhe kemi investuar shumë me të drejtën edhe në për revista, në për televizionin, në radio me njerëz duke folur. Që filloi duke u njohur në shtresa pak të larta që njihnin personat që kishin jetuar jashtë ose kishin një ardhur ekonomike. Pastaj dhe interneti na ka ndihmuar shumë. Keni dhe faqen Instagram ose keni më tregu pasia që po ideja e parë e rrjeteve sociale ka qenë Facebooku në fillim, Instagram duke s'ka pasion akoma. Dhe aty isha mundësia që hapi këto fanpage
Bukur. Qen... Tani keni Instagram faqe? Tani po po, tani kemi kthyer në Tartuff Shop është në Instagram. Bukur që njerëzit kontaktojnë për restorantin, po, po, për restorantin dhe për produktin, për si produktin. Sigurisht, ndërkohë pak ti të jep dhe produkt, mund vi të të konsumosh në restorant, më tregon pak se po. Domethënë fillimisht ne pasi dolëm hapi parë ka qenë faqa, kontaktet e para ka qenë personale me restorantet dhe me pronar. Pastaj, duke punuar dhe me Italin dhe duke filluar duke parë që dhe tregu brendshëm ka një potencial, Shqipëria dhe jo vetëm dhe Kosova, duke bashkëpunuar dhe me shumë shefa kuzhine, një ndër ta është se duhet ta përmend është një kosovar përparim Babalia që nuk është më Ramet Past, ka qenë një ndër dhe ai ndër investuesit në Kosovë të paktën për të njohur Tartufi, ka qenë shef shumë me kuzhine me shumë eksperiencë të duar jashtë, një nga më të mirë të Kosovë. Dhe kurse këtu në Shqipëri, ideja duke punuar dhe me ndërkohë dhe me Italinë dhe me tregun e brendshëm, njohëm një nga kompanitë që bashkëpunonim, që është Gjimi Tartufi. Bukur. Prapë me ide që të ketë diçka shqiptare brenda, mos sjellim rëndom si sjellim si çka shumë produkte që ne punojmë në restorant, pak produkte shumë të mira italiane, por duke të pasur diçka tonën. Bukur. Brenda ne bashkëpunojmë me tartufin e freskët që një pjesë e produkteve që ne sjellim që janë salca, vaj tartufi, aceto, mjalt tartufi, janë mbi 100 lloje produktesh ndryshme me tartuf prodhuar në Itali. Kanë si përbërës tartufin tonë që është shqiptar. Sepse ata kanë linë prodhimi, janë prej 40 vitesh në treg. Është një nga kompanitë më të mira botërore, fakt Gjimi Tartufi. Por ne pjesën tonë kemi bashkëpunim me tartufin shqiptar. Që dhe kostot të vinë produktet, se dihet që këto produkte janë shumë shtrenjta jashtë, se i kanë parë njerëz më raport janë shumë shtrenjta. Dhe këtu që të vizhemi një çmim sa më ekonomik dhe për tregun tonë të brendshëm, bëjmë të lloj bashkëpunimi me tartufin. Dhe ideja e domethënë e nacionalitetit, edhe që edhe ekonomikisht ke menduar edhe për... Unë mendoj që diçka që niset me pasion dhe me dashuri këtë rastin tim që ka qenë duke vlerësuar pasionin e babait të rastit, që ka qenë pasionin e babait fillimisht, imi ka qenë sensin tregtar, po gjithmonë me këtë ndjenjën e gjës kontare, që është diçka që pse mos e shejona, pse mos e kemi edhe ne mundësinë, e kupton? Pasaj kjo të si edhe përfitimin ekonomik mbrapa, në diskutuar. Nëse po e nisi diçka vetëm për interes ekonomik, mendoj shparimi ndoshta që nuk ecën gjithmonë. Bukur. Në fakt, jam kurioz, si ke parë këto kohë të fundit marrëdhënien e shqiptarëve me tartufin? E kanë zbuluar akoma më shumë, sepse jam i sigurt me çka më duhet që në shi është shumë i veçantë i shisë. Është tartufi ka diçka, o pëlqet apo nuk pëlqet, nuk është ka një rrugë të mesme, nuk ka fare. Ai që pëlqet do pëlqet gjithë jetën, ai që nuk pëlqen nuk do pëlqet gjithë jetën, sepse mund ta pahaj, por nuk e pëlqen. Ka vetëm nuk kanë të mesme na eksperjenca dhe nga çka kishë lexuar më parë. Gjithsesi në hapën fillimisht dyqanin Tartuff Shop, para restorantit që kishin produktet e tartufit. Dhe ka qenë ideja që emri Tartuff Shop të zhvilloj dhe ne pse kisim prap distribucion në restorante në mënyrën tonë edhe për tartufin e produktet. Dhe pas dyqani, pasi u njoh dhe filluan të shpjegonin edhe njerëzve klientëve, njerëzve të tjerë që hynin, dinin çfarë është tartufi, provonin. Filloi duke ndërkohë duke bërë publicitet, vazhdonin në rrjetet sociale, Instagram, Facebook dhe nëpër televizione në intervistë. Dhe filloi duke prapër më shumë, dhe restorante bëshin punë vetë, se bëshin pasta parola, dhe në për restorante të tjera gjejnë produkte tartufi. Tashmë në çdo restorant në Tiranë jam shumë krenar që gjendet tartufi. Bukur, në fakt gjendet edhe produkte tartufi dhe tartufi, që nuk po të them që shihim tartufi shqiptar, gjendet tartufi, nuk ka rëndësi të çojmë ne apo mund ta gjendem vetë pronari. Rëndësi ka që përdoret tartufi dhe pëlqehet nga klientët, nga shqiptarët, njihet shumë. Ti je krenar në fakt, unë të jam mirënjohës se na ke ndihmuar me këtë tartufin, sepse është vërtet kanë një bim apo familje bimve? Futet në familjen Zhardokve, është quhet tuber, është familjen vetë komplet, nuk futet as te krpullat, as te bima, është tuber, quhet bukur, është klasikohet tuber. Dhe më përmendë pak më parë që ky është një, ka përshtime, ky është një ndër, ky është një ndër lloje. Më e thjeshta. Po. Por si përpunohet, po themi tartufi që ka atë item, tartufi ka mbi 35 lloje të tartufit, po ndërkohë 7-8 janë tregtueshme që janë dhe të konsumueshme. Ky është një nga katër kryesorët, është tartufi zi veror, quhet Tuber Estivium, që ka fillon në maj deri në avgust, në varg nga kushtet atmosferike. Dhe bukura është që Shqipëria, që është ky vend kaq i mrekullueshëm, ofron çdo lloj gjësi nga ana siç është tartufi, që është shumë specifik, ka dhe shumë gjëra tjera sepse ne kemi katër stil. Ne jemi në rruzën tokësor, vendet që prodhojnë tartuf, që toka që Zoti ka bekuar që ka tartufin, janë afër Ekuadorit, lijes Ekuadorit, sa më afër tjetër aq më shumë ka prodhim. Që është Greqia, jemi ne, Shqipëria, Italia dhe ne. Një sekret, kemi një nga tartufët më të cilësor, realisht. Unë që bashkëpunoj me Italinë, se tani tregu ka shumë legjenda,
Dhe normalisht njifet për italian, dhe një që që duhet ta them gjithmonë dhe them me kënaqësi, se diku kemi qenë varur edhe nga italianët. Italianët e shesin tartufin tonë në emrin italian. Se tartufin e vetë e shesin dhe sigurisht në portum se ky lloj na çka shumë abuzime toka, ky lloj nuk është se kanë acidësor. Ka disa lloj që kanë acidësore sa tonë, sa Ballkanit dhe Shqipërisë. Dhe un kam pasur shumë probleme me kompaninë të mëdha dhe me njerëz dhe të famshëm jashtë që kam kontaktuar, që kanë dashur tartufin, se kemi pasur raste ka gjetë babi tartufin e bardh, që shumë i shtrenjtë ka gjetë një kokë 700 gram, që është për rekord. Është shumë e rrallë. Mm-hmm. Unë kam krijuar direkt kontakte që kam çuar dhe njerëz e restorante me shumë emër me hyrje Michelin dhe nuk besonin thjesht se isha shqiptar, nuk e donin. Nuk besonin se Shqipëria kishte tartufe, dhe ishin italian. Do të detyruam e shitëm shumë lirë dhe u shit në një emër italian dhe është për të keq. Sepse nuk beson ai finali që e blen ai me hyrje Michelin, thotë shqiptar, që Shqipëria ka tartufe, sepse ka Italia tregu. Dhe një nga lutrat e mia është edhe Shqipëria të njihet nesër që përveç gjithë bukurive që ka, ka dhe tartufe, nuk ka vetëm Italia, ka dhe Shqipëria dhe ka shumë cilësor. Bukur. Dhe në fakt, një tartufë cilësor të shishëm e gjejmë gjithmonë tek tartufë shop, patjetër ne jemi shtëpia e tartufit dhe jemi gjithmonë historikisht. Dhe unë prandaj kam ardhur me dëshirën e pasionit më të madh. Por faleminderit. Një pyetje e fundit që më vjen tani. Tartufë shop me tartufë. Ma tregoj pak tani më ngacmoj imagjinatën. Kush janë disa nga pjatat që unë një, por të gjitha që na ndjejnë nga shtëpia, duhet të nisemi ka stile për t'i provuar ato. Ne kemi disa, kemi shumë pjata se ndrojmë menun, çdo stil e ndrojmë menun. E ndroni menun çdo stil? Jo të gjithën, ndrojmë disa pjata sepse tartufi, çdo stil ka tartufin e saj. Vjen dimri ka tartufin e vet, vjen vjeshta ka tartufin e saj, vjen vera ka këtë të ziun. Do të thënë është shumë interesante, ne bazohemi sipas ndryshimit të tartufit që ka çmim ndryshëm. Dhe varet më këtë pak prodhim, ka cilësi tjetër, ka aromë tjetër, dhe e ndryshojmë disa pjata. Po pjatat kryesore që njerëzit tashmë janë vinë Kastile dhe janë, po më thënë, nuk më mungojnë kur, mm-hmm. është carbonara që shefi në kuzhinës dhe qanë, që është klasikja që nga Italia e para shumë viteve, carbonara me tartuf. Mm-hmm. Dhe një nga pjatët e tjera që pëlqejet shumë është risotto me asparak, fileto vici dhe me salcë tartufit bardh. Pasa kemi edhe shumë pjata tjera, por këto janë dy kryesore që sigurisht që imagjinata ime. Dhe aty është ndjenja e shpejtë nga aroma. Mua shumë. Në fakt një pyetje që më lindi pak para se të nisë xhirimin, është duhet ta tregosh pak raportin e turistëve të huaj dhe shqiptarëve që vinin në Kanadë. Pse? Sepse kur po pristim të fillonim xhirime, pash jashtëzakonisht shumë të huaj. Po. Tani më trego pak si ka mundsi. Ne kur hapëm fillim dhe lokacioni është një lokacion shumë i mirë sepse është në qendër të Tiranës, e kalaja e Tiranës. Por gjithmonë restoranti është hapur prapë me idenë për ne, për shqiptarët, sepse nuk e di, besoj se gjithë e din tashmë që jashtë shtetit shkosh në një restorant, jo që është ekskluzivisht tartufi, se nuk ekziston janë pak në botë, dhe ekziston një në Londër, një në Francë, që është një Maison de Tradition, janë emrat të mëdhenj dhe atje janë vende që shkojnë Filipinë me shok, këto janë shumë shtrejta. Po dhe restorante normale, tash një pjatë me tartuf të freskët, jo me produkt tartuf, me tartuf të freskët si për që grijet, janë karkosë shumë klartë. Janë pjata shumë shtrejta, kose kohë këtë e ne janë pjata mos me qime, mos e normale, modeste, si gjithës, si gjithë pjatë normale, të ka tartuf si për, sepse shioni, kjo është avantajë. Por turistë, nuk ishëm logaritur, theme drejten, ti kisha logaritur në turistë, isha miliarder. Sepse të i përshat shmime të fix për ata dhe të eliminosha nuk desha asë një shqiptar. Po ne kemi bërë për ne, për vetë tregun tonë dhe për vetë në shqiptarët. Dhe turistë, një nga gjërat që na vjen dhe mirë, por na erë ndihesh edhe kështu të gudhja paksi. Se thonë, shiko, po që to shmimet janë si keni, thosë nuk kuptojmë, është 7 euro, 6 euro pjata me vërtetë, me tatu freskët apo i bëni shaka. Se nuk i besohet do, me TripAdvisor dhe këto, po të të shobë, sot të shoha bitë me shtartu, të se tartu të mduket, po më zëshë nëjë, mos ka nëjë re, se i kene ka qëllir ku e mblini, se kujtojnë se marrë nga Italia. Nuk e koncept të do që... Ne e shpjegojmë shqiptare, që jenë vete, e marrin vete, që nga tradisë familjare. Të huajt ngellen shumë të fascinuar, që gjithë nuk e presin fare. Të huaj që e njohin gjatë, por dhe shqiptarët që e njohin gjatë, po akoma dhe më shumë. Unë i ftoj të gjithë në fakt të vitit të Tartuf Shop, sepse është vërtet ja vlen, është dhe ambient i këndshëm. Por, shiko, unë me ty dhe me Tartuf Shop nuk gopëm do të kur. Unë po ta bëj ftesën publike që të na vish dhe në studio, po nuk do në vish vetë. Pa tjetër, do në vish me babajn, bravo. Po du si edhe dhe shumë shumë interesante. Perfekt, do të ishte. Do në asilë dhe ta varietetet tjera tartufë për gjërë, po do si edhe disa produkte, pa tjetër. Tu do provoni vetëm pjatën. Tu do provoni fakt, bravo. Tani ka ardhur koha në fakt të provojmë një ndër pjatat e restorantit. Një do t'ju tregojmë ne, të tjerat hajdeni provojini vetë. E ne ja, unë të falenderoj në fakt. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit.